e përgjegjshmërisë me të cilën u diskutua. Sigurisht, kjo është një shenjë tjetër. Një shenjë tjetër e ngritjes në nivelin e përgjegjësisë dhe delikatesës në fakt të momentit. Dhe ku me, pse jo, me këtë lloj sensi përgjegjësie, me këtë përvuajtje ndaj asaj që është besoi unë, një nga synimet e kërkuara prej kaq kohësh nga demokratët, bashkimi. Bashkimin për të mirën demokratëve, duke lëshuar pse jo, e qurë dorë, nga gjuhë e urejtjes, nga gjuhë e linqimit, si mënyra e vetme për të bashkuar demokratët dhe për te i demokratëve. Është kjo gjuhë që do të përdorim ne, është kjo gjuhë që përdor kryesia e Partisë Demokratike, dhe unë besoj që kjo është çelësi vërtet i moralit, me buon sens. Më mirë kuptim. Më mirë kuptim të ecim para dhe të arrijmë pikërisht të gjithë çfarë demokratët kërkojnë sot e në vazhdim. Zoti Alim, besoj që e tregon gjithçka, besoj që e tregon gjithçka. Vendimi i sotëm, qëndrimi i grupit, e sigurisht vendimet e marra brenda rregullave dhe vlerave statutore të kësaj partie. Besoj këtu tregohen të gjitha. Po, është një hap i parë si shenjë, po themi drejt negociatës, drejt tentativa të mira besoj dhe të rëndësishme për të shkuar drejt bashkimit, pikërisht një grup pune i përbër nga të gjitha instancat e partisë, grupi parlamentar, kryesia, kolegji kryetarëve, ata të cilët me përgjegjësinë më të madhe dhe sigurisht edhe me barrën e madhe për të çuar përpara këtë lloj bashkimi, të çojmë në këtë grup. A janë përcaktuar emrat e grupit punë? Jo, e pat vetë vendimin, është ngarkuar kryetari, kryetari i partisë i komanduar në këtë rast, jam unë, i cili do të përcaktoj dhe emrat përkatës, sigurisht presim sinjalin e parë të kësaj rruge të përbashkët besoj. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Unë besoj që kjo është një qendrim i cili besoj, ju lutem, besoj që kjo është një gjë kaq e qartë sa gjithçka është e sqaruar, është e sqaruar. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Atëherë, zotrinj. Atëherë, zonjush, zotrinj. Është gjithçka e qartë si në qendrimin e grupit parlamentar, aq më shumë sot në vendimin e kryesisë. Kështu që çdo dilemë, çdo masë skepticizmi, do skepticizmi, besoj që ka kaluar. Ju faleminderit dhe ndjesë edhe një herë për vonesën që patët sot në këtë mbledhje të kryesisë. Ju faleminderit. Po. Okay. Po, gati jam.